Qikën në gjuftë, mami të në. Erdhen ata para miditorët, në shpim rena, edhe i kanë rohë qytën, në milëci, kontakt ato motit, edhe për e herë, u busa të shky bardak, për e herë. Dëllën e qitin në koridor, dyjave, ja unë rëj emnat, ja unë rrun emnit, dy qikave edhe djollit, Svetlana, Lidjana, qikave, edhe djollit Dushan. Edhe më apshelin mua derën, me plake, me nuse, me qika tira isha, edhe i qiti në qaty, edhe dëllën, jam shilin derën në koridor, dëllën një ashtirë, sa ti gjyltën në borë. Edhe qika vyte që e që e rehen, o i nga me tha, dhe 5 minuta vina peton, qka dëllën në sa po, heç për s'ki gollit që kemë, për 5 minuta, se kemë nëmë, sot sa hoti, sot sa hoti. Sa hoti edhe një minutër, dë, unë të isha 5 u bon, 10 u bon, dhe që shmi a hi ka soj mërzim. Vjen një këshi që aty, i ma gjerve gamia, i merë që e sa thët, vëtë e ndia po vjen, dollum, këllun, ikum dika, sa të cilë nga dyrën nga ne. E me sa ta që e sa, e cilin dyrën, a cilin edhe neve dyrën, mu sim që më kanë ro, atë grykën automotin, që të më kanë rëndu dhe më kanë qëtë gëllë, se po vjetë. Su në përsham e ta. A gjollin që të që e kanë qitash, atë goti kanë mytë krejtë. Burën e kanë re, goti kanë mytë më mëshet ke gjollit për masë, unë e ty kujnë me ta. Se unë e në vësit, a gjullin të atë i dishëm, në përzin, guhën e këmë ditë. Edhe qashtu qikën, që e ju bojë gjellë, qika jenë. Hajtë, hajtë, të na gjolli 27 vjetë, kur ju më shku në Turki, unë tha u dhe e morë, unë tha blimit dhe të rinirë, ka një sahatë, një porfuma, njësë nga shkoj, mi a bli, që aty në nëse qatë dite, në Bugari, në Ollëm, në njënëmi pasnorë, 13.000 morë ka, atëhere. Edhe thënë të thirri, unë në telefon të këqyri, kjo ka të dhej, ku jam? Kur i thirri, piniti vajtua, të shpia. Të më zëti të këfshin të foli, shodha të shpia i gjoj gjoj, se diçka ka ka bo. A kush e ka qirë nuk e di me për jebe që nisha zonë që që bo në shpe. Edhe në përmenshën atët e ka të shkruur, në fiksu konë atëherë, i në konë telefonat. Edhe i herë që ashtu së pëdi kush, që na unë e njësë nga veklina, kërbe që ka rri katedera. Durë për note, hamite, edhe për më ko për dy dorshë. Të të një gjadut, të të qëre, të të gajret, të të agjini u dikë. Qka bre, djollin e kishin dorë, dy mujë që kalon djollë. Dhe mua Allah, thënë qysh, mi kap ke dorë, që të të keqin përbëjt diqka ku me di, qka. Mi kap ke dorë të dhe djollin për posë gjenotin që ka jene. Ako gjohë martirë për një namë. Krymët mëti, djolli, nëjste për një vjetë, dë, për një mujë, dë, edhe tre atje, u bënë në shtovë. Ta është qikën e kumëllonë në spitalë, së du shku në spitalë në shku. Unë e mojë fjallën si vullën kur të jetë njëri, se zvallohë si shahorë sonë të kurë. Po për hirë zëtët të ki djolli, unë këmë posë qëtë në orë. Se fjollës më ropa nuk i bje. Fjolla jeme është si kur me konë 10 martën. Edhe ku më lonë qiken, u shkun shkup më operue, edhe fjollës të jeme nuk i bje më ropa. Astë ku më hongër, astë ku më pi, denë kur jena orë që të, ta fjollë për rëziti me hongër diçka, qatë herë, se qështë. Ku më qindruë, si kur një heker që është që tëjnë, nuk di se qysh. Po, kanë respekt për mua shumë, te për kanë, edhe kam respekt për krejtë. Pazore, që vite që jë ndonë pazore, asë pëtej me punue, më puna mjekë mërëzi, punë e gjithë qka. Qatë e shumë me sty, se kur një kam mirë që... Këtë punime janë të bazidaut të halëzdut? Po. Kjo punimi këto, po, edhe kjo djepi këto, edhe kjo punën edhe shetë në pazorës, dhe ditë në vushtri.
që 54 vjetën e qishet pasohet. 54 vjetë? Po, jë mdolle e rejone. Këndysh është sa 78 vjetë, më thohet? Po, qashtu. Po, nuk pritoj, punën e duhe shumë, nuk pritoj. Po, qa me bo, me që të punë? Dy fjole ditë dhe bacetot. Të nave, une e kalenderuna që nuk ka kohë shpia, pe i rrime, i kalenderuna Aljit Kastrotit. Bravo, sigur, do të kitje për Talinë. I kalenderuj shumë, edhe për qikë që më ka një muë, Shaban Ferizaj, buri mëtërës është, 4.000 kusturera që ka pagua, për qikë teme, edhe vlohu jemë, as gjoli vlohët, as zemi, edhe i ka dhonë 3.000 kusur për qikë teme. E dit? Po kujtët... Dy fjallë për këtë histori? Sa dre, une para se me ndëgju historinë e zënjës Dud, thash që nanat une, ose gjenerata jonë me nanat për para, nuk bën mu krasu asësise. Sigurisht. Une nuk besoj që kësha mujtë mi përbalu humbjet e fmive. E di që Zoti është në alti madhe dhe të qënë nga i retë, po shpesh kur takona dhe më nanën fërdonije dhe kur e shah dhe ku jetën edhe qëfar historie ka kalu, thëmë këtu e nana, ju nanat forta, këtu janë heroina, se ti mundesh gjithë shka njetë me përbalu, po humbje në fmive se kështë me ndu kur. E një nanë fort, po më vjenë shumë mirë që e kithirë në studio zonjën Dud, me tregu për historinë e saj, që nuk e di, dush me qenë shumë njëri fort me i përbalu humbjet e gjithë të në fëmive. Bazidaot, dhe fjallë? Shkabë shka themën këtë, po të fletë puna vetë. Femra që nanat që jenë guzimtare, që guzojnë përbalën me jetën, edhe këtu vështërësi, kështë mlatë, pa përshkrushme, që po të të ditë, asë mujë asë me i mendua, e shumica njëzë nuk mujë me i mendua, po dhe këtu vështërësi, ato që jenë nana guzimtare, edhe këtu vështërësi të i kalujnë. Problemi është të na, të në të këj brez i mas luftës, se jenë bo aqë frigatësak, e aqë brisht, e aqë pa fije qëndrese, që nuk po arrim t'i përbalojim kushtet e jetës dhe po ikim prej vendet dhe po lëm Kosovën shkret. E ndëgju që ka tha. Edhe ndëgju që është përbalët, edhe ndëgju që e te kalën jetën, e ndëgju që është e banë familjën dhe që është kërgjën. Krejt. Edhe jetimin që ma kalon djollin, që ta shikonis të dy vjetë, Alboni, edhe ajë, dy mujë që kalon djollit, që i ka qëje që ju shku në spital e ka rritë që i ka jemi, ju ka bu kurban. Asë nuk u martuë, mami thëtë. Halës vetë i thëtë mamë, po. Mami thëtë. Edhe qashtu për tëmë, edhe qaj Ramadan Gjibroni, edhe ajë ka një mujë qikës, na ka një mujë në shpi, nëjse se atë shpi, nëjse maru me dëse, nëjse jagut kodët që i ka jema e kodët me krejtë. E qika që më smu, u smu që nga u kallin krete dhe të pazori që i patëm. E të nga qatë ju ka morë smu i dhe u smu. E të nga këtyru këtë të mje, këtyru këtyru këtë. Për ndryshë një, kush dë me shku me vizitu, po më ne mund me po halëndu tek pazori në vështëria, po? Po. Edhe me po kësi veshje tradicionale të femrat shqiptare, sigurisht. Veshje këmëtore. Na të falim dërëm shumë, halëndu. Falim dirit, Jolle.